Shumë pallate të dëmtuara në qytetin e Durrësit, i cili u prek më së shumti nga tërmeti 26 nëntorit të vitit të kaluar, janë në pritje të ekspertizës së thelluar, pasi janë referuar si raste në Institutin e Ndërtimit, që do të vendosë për fatin e tyre. Shkalla e tyre dëmtimit është mes e rëndë dhe shumë e rëndë, e klasifikuar si TC4 dhe TC5 në gjuhën teknike. Të dëmtuara pas tërmeti rezultuan dhe dy pallate në lagjen 14 në qytetin e Durrësit, e njohur si zona e Shkozetit. Dy pallate të ndërtuara gjatë viteve të fundit të këtij lagje u dëmtuan rënd. E ndërsa banorët janë larguar dhe kanë ngelur në pritje të vendimit se çfarë do të vendoset me apartamentet e tyre, në terren situata tregon se këtu gjithçka ka ngelur si 5 muaj më parë. Rreth objekteve nuk ka më asnjë shenjë sigurie. Trotuaret janë mes llaçit dhe tullave. Këtu bizneset kërkojnë të ringrihen duke hapur dyert jo pa vështirësi, duke u përballur me rrezikun. Në çdo moment në rrezik janë shkëputja pjesëve të dëmtuara nga pallatet, ndërkohë që banorët janë të detyruar të kalojnë në trotuare. Ata shprehen se ndihen në rrezik, por nuk u ka ngelur asgjë tjetër veç se t'i lutet Zotit, pasi asgjë nuk po përmirësohet dhe pse ka kaluar plot 5 muaj nga tërmeti. Duhet të kisha pas më kohë. Po çfarë do bëjmë? Ka të shkojmë, shkojmë atje rrezik. Dhe në rrezik. E ka të shkosh. Duhet pas kujdes, duhet me vuhë shërita se zban. Ju jeni ndjeni të rrezikuar kur kaloni? Mundohem që di pa, mundohem. Po është nuk është më e gjanë vërtetë. Jo. Duhet të merrni masa. Duhet ja më marr masa ai kujtoj bashkisë se komunës atë më marr me hap. A ka qenë shëriti pa kanë hek? Ju si jam bëni kur kaloni, jeni me nxitim si? Po, me nxitim tash. Çe ti shkruaj? Po fëmi, po fëmijët, mendon se është rrezikshme? Ashtë të vërtet, po të shqipojnë. Dhe të menu menë pak vete, pak aji se nga ka falë.